Në kuadër të javës olimpike, shkolla nënvjeçare Gjeladin Fishta ka nisur organizimin e një sëri aktivitetesh sportive më nxënësit. Ky organizim ka si qëllim kryesor të rrisë dëshirën në fëmijëve për të bërë pjesë e garave të ndryshme sportive, thon drejtuesit e shkollës. Mendojmë të organizojmë një javë me plot aktivitete. Kemi filluar ditën e hënë me garat e patinave para shkollës. Sot siç po filmoni dhe ju jena me garat e shpejtësisë. Është një traditë që mendojmë që duhet kultivuar dhe brez mas brezi. Mendoj që kontribut maksimal në zhvillimin e këtij aktiviteti kanë dhënë mësuesit e edukimit fizik. Aktivitetet të tjera kanë për qëllim si është për të ngjellë dëshirën e fëmijëve për të marrë me aktivitete sportive të gjitha grup moshave, për solidaritetin e cilës synon vetë lojërat olimpike, që janë sa më shok, sa më mirë për një fair play, pa diskutueshëm në fushën e sportit. Fitues i garës së shpejtësisë Arsit Mani bashkë me emocionet e këtij trofeu ndalet tek rëndësia që kanë të tilla aktivitete që në moshë të hershme për moshën e tij. Dola fitues në gojën e shpejtësisë për vrap. Shpresoj që edhe luanat e tjera me dal fitues. Javë olimpike në shkollën Gjeladin Fishta ka filluar me garën e patinave të atletikës e për të përfunduar më pas me lojrat popullore, futboll dhe shah.